Ma? Bile gavioni. Ma? Njerëz të cilët vuajnë nga izolimi total, vetmia dhe vështërsi komunikimi, janë thelbi dramës, nëna dhe fëmia, të shkrimtarit norvegjez, Fosse. Kjo shfaqje sjell sërish regjisorin e njohur Dino Mustafić, i cili me një koncept krejt veçantë në formën e teatrit performance, thyen muret e subkonsciencës për të sjellë sekretet e mbytura në të kaluarën e personazheve, çka shkakton edhe dramën e fortë mes nënës dhe të birit, të cilët vinë para publikut nga Ema Andrea dhe Matia Lupo. Këta dy njerëz nuk janë të lumtur pasi ritmi i jetës dhe morali i shoqërisë i ka frustruar dhe i ka bërë vrimën në një trup bosh, në të cilin jetojnë impulset e jetës, si dhe të fusim në mendime shikuesin për sjelljet njerëzore. Ka qenë qëllimi ynë që të sjellim kompleksitetin e marrëdhënieve nënë-bir, nuk është e lehtë të definohet. Në këtë pjesë vjen jashtëquetur i kompleksi Edipit nga psikologjia. Kjo botë ka shkuar në pikën ku gjithçka duhet të na e shpjegojnë psikologët, sepse për çdo gjë e kemi një definicion, sepse gjithçkaje mundohemi t'i japim një formë dhe ta etiketojmë si sëmundje. Ndaj me këtë shfaqje përpiqem që t'i lejojmë natyrës, instinkteve dhe emocioneve tona të jetojnë. Arratisja nga provinca dhe përmbushja profesionale i krijoi një relaks nënës, por shfaqja e djalit paraderës ja kthen dobësinë e saj të së kaluarës. Ky rol e ka bërë të jetojë emocione të forta dhe të ngrejë pikpyetje, duke nisur nga vetja, thot Ema Andrea. Në fillim procesit ka pak pasiguri, po nuk ka, por kjo është normale kur ndodh kjo pasiguri. Me thënë të drejtën, këto procese, sidomos kur janë krejt në të kundërt të asaj që jeton, më shumë të hapin mua të paktën, më shumë më kanë hapë mendjen dhe kjo është e bukura e roleve që përpiqem të zgjedh. Jo gjithmonë mundem, por në të tilla raste ato këto janë është pjesa e artistike e cila më bën të jetoj miliona jetë, miliona nëna, por fillimi vetëm ka pak të rënditje, sepse edhe për mua momenti i parë është njerëzor, pastaj vjen artistik, pra duhet ta pranoj, duhet ta kuptoj deri në lirinë e plot të qenies time për të bashkuar me rolin. Ndërkohë që për aktorin e ri Matia Lupa, kërkimi psikologjik ka qenë i madh. Si fillimisht kam pas shumë diskutime me Dino në lidhje të duke më çuar në psikologji, duke më çuar në filozofi, duke lexuar shumë autor të filozofisë norvegjez e shumë të ndryshme, dhe ka qenë një dy javësh vetëm kërkim dhe lexim, asgjë tjetër domethënë. Përse ke ardhur këtu në këtë qytet? Ëh? Tek e fundit. Premiera e kësaj shfaqje do të jetë mbrëmjen e së shtunës në skenën alternative tek Tulla Center. Për këtë premierë, skenografia është realizuar nga Klodetja, kostumografia Berina Kokona, koreografia nga Gjergj Prevazi, si dhe kompozimi Ilir Bajri. Një gjë është e sigurt se ky teatr performance, ku ndërthur aktrimin me këngën dhe lojën psikologjike, do të bëjë të reflektojë dhe ngrej pikpyetje të forta tek spektatori, ashtu siç di të bëj një ndër regjisorët më të njohur në Ballkan dhe më gjerë, Dino Mustafić, i cili shpall luftë moralit fallco. Pse e thua? Të çfarë do? Sot e ka kokë për mua bet. Thjesht dua të shkruaj dy fjalë, kaq.